Ju ka ndodhur të niseni për të bërë diçka dhe të harroni se për çfarë shkuat, apo të jeni duke komunikuar dhe menjëherë t'ju fshihet informacioni nga mendja? Kjo simptom quhet brain fog, ose përhumbja apo trullosja e trurit, e cila ndodh kur ju nuk mund të mbani mend gjërat siç keni bërë zakonisht. Sipas mjekëve neurolog, pas pandemisë, humbja e kujtesës afat shkurtër është një nga simptomat më të zakonshme. Nuk është shenjë demencës. Nuk e di do të shoj në demencë, sepse këto duan studime afat gjata, por akuzohet edhe Covidi, dhe një forme long Covid, dhe më thënë Covidi të zgjatur që u quajt si një ndër shkaqet e kësaj turbullirës ose trullosjes e individve. Simptomat e përhumbjes së trurit përfshin harresën, përqendrimin e dobët dhe vështirësi në gjetjen e fjalëve ndër të tjera, por a duhet të shqetësohemi nëse kjo përhumbje na ndodh shpesh? Nëse një individ është mbi moshën 60 vjeç, e mirë ato ishte të bënte një vlerësim specialisti. Mjekët këshillojnë edhe ushtrime për trurin. Të zgjidhin sa më shumë fjalë kryqe, të lexojnë libra apo tregime, t'i ritregojnë ato, të mbajnë bllogje shënimesh, të shkruajnë aty, t'i ritregojnë ato që kanë parë. Një marrëdhënie dhe një komunikim shumë i mirë me familjarët i ndihmon këta individ në një ecuri më të mirë të sëmundjes. Mirëgullimi i mendjes është tepër frustrues dhe duhet adresuar kur ndodh shpesh.